dalë se po kurçi. Gjithë. Atëre, sot ka vetë Bobi Limina. Shikojmë skuadrën, pastaj kemi rregullat. Okej. Po po shikoja do nxirë gjithë nga xhepja. Ah, legu më, po kartonat ku i kanë? Jo, kartona sot me gocat nuk kam kartona. Sepse seksizëm. Jo, jo. Çish nuk është vetëm çunat e feminizmit. Ne duam kartona. Kartona me vajzat. Jo. Si nxjerrës një vajzë un karton, çish ke po. Po më mos e nxjerr, po nxjerrin çut pak. I kemi janë original, shkruaj FIFA. FIFA shkruajnë, janë original janë, e kemi të reguar ka shne. Ja që futbolli është vetëm për meshkuj, se edhe kartonat janë vetëm për meshkuj. Atere Alban, programin e datës 22 korrik, vetëm e burra. Oke, oke. Ashtë të qoftë. Kur është 22 korrik? Êshtë një, ta. Do i ndani ekipet. I kemi ndani ekipet, ja, ekipi im. Do i mbroni ekipet. Dhe kur ke bërë pyetjen e moshës Otto Rehagel edhe Giovanni Trapattoni. Trapattoni ishte Otto Rehagel. E kemi gjetur, është Otto Rehagel. Ata që i përgatisim pyetjet, a ishte atë lindja 38 dhe a ishte atë lindja 39. Jo, kush është më i madhë në moshë. Pyetja ishte cili është trajneri që ka me moshën më të madhe që ka marrë pjesë në... Jo, nuk ishte lindja me moshën e të dy, kush është më i vjetër. Jo, kush është më i madhë. A, ka menduar me... Se pas kemi kuptu, ne grupi jonë. Se kemi kuptuar. Edhe ne i gjithë moto. E këtë të gredi. Qa me ndonë? I kam betur, i kam betur më të gjithë nga jo pyetje. Ta një gjenjë një emër që i përshtatet, vajzave, se mos ka qëtë bukra se janë. Mos në gjenë një nga to emrat e tua... Perrit? Si. Wow! E gurës. Se duhet këtë rrë. Perrit, prit, prit, se duhet a mendoj mirë këtë. Po mi afton një me duhet të zida jo. Perrit e shlogu të zanave. Bregu i fikdishtë nga fërkurin. Perrit e shlogu të zanave. Vetëm kaq? Kaq. Kaq. Mui dhe alili. Gashdoj pas taj të tjerë. Po i gjithë të ndër. Ne kemi përrëndeshat e bukurrive sportive. Ti e ditë që kamu? Regullat janë shumë... Rëshizit kokën në kësaj radhë. Në këto gjëa gjëza, unë kam për të bërë pyetje, kam dhe tre alternativat, të cilat juve duhet më lini ti përfundoj. Se nëse nuk i përfundoj, dhe flisni për pare se unë... Nuk quat. Atër e pika i... Jo, i kalon pika të mështarit. Më keqë. Më kalon pika të mështarit. Pra, unë do të të pyetje dhe alternativat. Dhe në pasit kem baruar, unë, ju duhet përgjigjeni. Dakord? Mos u përgjigjeni për para. Sepse humë një pikë... Penalizohen, një vajzë. Albani është kapitin ekipit Gura e që ishte me peri... Peri, peri. Me peri me cit? Me peri... Ndima, një pyet e kam, ndima me telefon. Jo, jo, jo. Atere, konsultojni me njëra tjetër dhe me doni kush do e thot në fund për gjigjen. Do e hedhës atë për gjigjen. Pritore, gosat ka nevoj të shpjegoj. Po e kuptova, shumë mirë. Që të zjedhësh? Gjithmonë. Gjithmonë. Kupil, kitok, si gjithmonë. Po ndryshojnë ndë njërës. Jo, me pëse që e vene njërës me dy ftyra, e odi vetës. Kok, pra, pra. E odi me ikë, si për një, për i bitë dhe bomba. Ok, një thë që zuhet prek, përse anë se gutari përse një. Po, idhje pra. Po, pra, dhe u se prek. Po, idhje që idhje qëtu e. Po, idhje pra. A qeshët jube? Po, qeshët më këtaqë. A rrë që dhimin unë? O, rrështë. Faremderit. Faremderit zush Bobi. Edhe në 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 histori europiane. Andi, tashi unë s'kam të drejtë të flasë, do më dhëmë t'ju tregoj. Edhe unë s'kam të drejtë të flasë. Ne s'dim asgjë, po gjithë se si ato që i dim prapë nuk i të. Qipo, me qënë se jemi, vëm një regull tjetë, me qënë se jemi vetë me vajza, dhe sigurisht në njerë ka një vështirësi, sepse nuk janë ashtë abdituar asa djemët, mund të ketë në një ndimes... Po ti që nge dhe para gjukuseni. Po ti që nge dhe para gjukuseni. Bisedën që u bë këtu? Po të dukë si kur në njëra ka në vëpërndim? Po ne e nisëm duke thënë që më të saka kanë qënë. Ne vetëm për gjëtë se sa kanë qënë. Histori të lo, da e do një atjes me informuar. Jo, jo, po stovë. Nuk ta e kanë për asë një mojnë. Bisa tjetër më dukë gjëtë setë komplet. Vetëm histori rovë të më në. Teru të gjithë, edhe Stella. Vërë regull të ekipi ju, të lutë. Unë kartona dhe që marrë. Ekipin e kam vjullu, s'ka nevoj për regull. Po të të fillojnë. Kartona dhe ti meja për ju të dy në fakt pajde. Iku këtë ratë. Ardi, qa ke Ardi? Nuk fojnë, nuk fojnë. Sa është numri më i madh i golave shënuar nga një skuadër në ndeshjen finalet e Europianit? Mos fojnë. 3, 4 apo 5? Konsultoni, konsultoni. Të këtitë europiane? Histori europiane, thot, nuk përcaktë. Histori europiane. Sa është numri më i madh i golave i shënuar nga një skuadër në ndeshjen finale të europiane? Në ndeshjen finale. Pra, finale.
Si çafë, katër, zhërë për Itali, Spanjë, Itali, katër, 4-0. E morën të damesin fushës, aksion individual për bërigon. Pastaj, Bërigoni për se, mërë të obi një vushpi. Përëndere aty shko. Se në 2008 ishin me Gjermën, të në 01. Te uta, tani duaj në ekip. Jo, s'ka me që përës të të djerë, veç me jesi dhja së një. Në më fitore, e ti bëjë se për konsultorë. Sa për shkapë, veshën finale. Eci, ju fashë do bëjë të rëmë. Ne e kemi një pikë. I Gerta ka një pretendim. Qa ka? Pse? Më dukë si kur e ndimove, pa. Unë jo. Jo, unë më mërë di direkt, shumë. Te uta, betëm te uta, do te uta të ndimove, jo shtë ndimove. Falë, një amë më shenja Luanda, ashendente Luanda, shu që... E ke dyshime. Kush është trajneri i huaj që ka fituar Europianin? Që nuk drejton komtarën, nuk drejton të komtarën e ti. A, që nuk drejton të kompetitë, duhet analizohet ishë me klapat. Po, dhe kene klapat. Atëve, kush është trajneri i huaj, nuk drejton të kompetitën e ti, që ka fituar Europianin. Rehagel, Santos, Vogts. Vogts. Vogts, si thuet pra Vogts. Vogts. Për mos të ngatrojnë me Vogun. Këta, ju e kuptuat. Unë zero informacion. Me mos bërtit. Tani, konsultohoni. Bashkë bisedoni. Këshilohoni me gazetarën e sportit që kemë. Mirë tani ju me gjeni Foxin që do këtë një 20 vjetë. O Berti Foxa dhe bërtë. Rehagel. Përgjigjesa. E dhja ku e provokacion. E provokacion. Me Greqinë, e dhja. Vetëmi trajneri huaj që shpallet kampion Europe. E. 2004, me Greqinë. Unë gëzohet për ekipin ta. Sepse goli nuk ishte as me kokë, ishte me shpatu. Po dhe unë nuk zova për perit e tua. Edhe unë nuk zova për perit e tua. Po qdo ti me atratim të tjetër? Po s'ka problem. Në një arena jemi. E di për e ti. Një me një barazim. Atere. Sa gola janë shënuar deri më tani në Euro 2024? 113, 114, apo 115? Oke, konsultohuni të uta. Që nga informacioni freskët. Europiani sot është? Që freskët përshë Europiani sot? O, këshu është? Think, se duhe gëbojnë ato. Pëse më dojë gabojnë ato? Nuk gabojnë ato, jam sigurt. Po kam nësim të partnerët. Nuk gabojnë periti, jam sigurt. Të uta iku, ku vete me? Ullu me? Ka marrë seriosisht. Êshtë konsultim, ola? Ka marrë shumë seriosisht. Êshtë qumë, se... Si kujtoj, i marrën seriosisht gjërë. Se asë konsultim e publike. Ju shqyqyr që keni te janë seriosisht. Imaginon të përde qire e rria konsultimet këshu, do. Ato ta mame kanë konsult kokë më kokë. Gjo, do përgjirë në sotë? Gjo, do përgjirë në sotë? Neve duhet a javim që përgjigje. Si ekip. Edhe po se dini... Ta themi këshu, apo ta themi këtë me duar. Ara një javë ishin kënë 100 gola. Po bëni një logari të tjesë. Se po bëni një logari. Sa nuk jam për shumë deshje. Sa është shumë e vogël. Temi 113-ën, me jo siguri. Ta themi në 114-ën. Tani, jepni një përgjigje përfundimtare, ju lutem. 114. Përgjigje sa këshu. Po kjo është për të të kërëzim, dhe në zori të bëjmë të natyke. Kjo ishte shumë e mërtirë. Kjo është me ilë. Kjo ishte me ilë. Kjo ishte 25 gola unë ileshe ose një gol 29 minuta. Kjo ishte me ilë. Se? Se ato sa të një 113? Jo, në të jo. Jo, në të ta. Jo, në të ta. Po në më që të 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 Ishte Valbona Selimllari është pa drejtë. Ajo nuk është e themi. Ka në ditë shka, nuatje femërore.
ne nuk kemi asnjë lloj ndime, kemi vetëm tabelën me pyetje. Skuadra përball ka dhe ndima me sa duket. Kë ndimoj? Dudushi është kapiten i juaj. Skuadra nuk di nga ata asnjë përgjigje. Përgjigje janë ata. Nuk janë përgjigje. Si ça çuna është ajo? Ose ne informacion. Sela, ju shpjegoj. Përgjigje ti di ideali që i ka bërë dhe unë. As të kushtet. Ose ka jo. Moj ti shumë faleminderit se më dhe ide. Me çfarë? Ti shumë faleminderit se deri tani s'po e shpjegoj. Po shumë faleminderit. Sa për përgjigjen e grupit tuaj, keni të merituar, sepse 113-a u tha në fillim, mendoj se po s'jam e sigurt. Po, dhe më pas tha, a ka ndjeta kjo 113? Në përgjigjen 114. Nuk ishte definitive. Nuk më është gjeri nga mendja. Ishte me ilë. Që Vardona nuk ka gishtu, mos e akuzon kot. Do të sheste ekipi tjetër dhe në shqitë. Ua, që shkënë është tu? E fokusuar në kamerë. Cila është skuadra që është ndëshkuar më me shumë karton të verë në Euro 2024? Turqia, Çekia apo Spanja? Edhe një herë se... Cila është skuadra që është ndëshkuar më shumë karton të verë në Euro 2024? Turqia, Çekia apo Spanja? Kam përshtypjen jo, Turqia o Çekia, po duke qenë se Çekia iku shumë më shpejt. Turqia i bie. Turqia ka pasur më shumë mundësi për të marrë kartona të vetë. Po mirë tani, do të pyesësh dhe ato apo do japësh përgjigje? Po logjikojmë. Po, dakor, dakor. Përgjigja është jeni dakord. Po, e para Turqia. Po shkojmë me Turqinë. Përgjigja sakt. Faleminderit. Turqia ka marrë 24. Sa jemi? 12. Na do në gosat më forta se qëra me e fërë. Më me i lënë si e kjo, me pare gjithuse. Qëra të kotë ka namin. Më me i lënë si e kjo. E pa parë, u këtë va, kureshti e Europiane është kategoria. Kalem këtë kureshti e Europiane, dakord? Cili është ranjeri që ka më shumë fitore radhazi në historin e Europianve? Qëtë, mos plisti. De La Fuente. De La Fuente. Southgate. Southgate. Apo Love. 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 Për Europianë? Konsultante. Po, këtu, konsultante. Këtu, këtu, konsultante. Këtu, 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 konsultante. Këtu, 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 këtu. De La Fuente. De La Fuente. Për gjithë sakë. Për gjithë sakë. Kysin të pitu. Lohës ka marrë si Europianë, ka marrë vetëm botërorin 2014. Kur dhërojë dhe për gjithë tjetër. Ka marrë si gjë, që kësua i ka marrë. De La Fuente ka koleksionuar 6 fitore radhazi në fjetë të Spanjës në Euro 2024. Po me logjikë, Love s'ka marrë asë një Europianë. Jo, I'm Love. Danilër, Southgate s'ka marrë asë një gjë. Vazhdo, le zote, për zyshën që përke me modële, të lutëm. Që ka marrë më shumë fitore radhazi ishtë të dhe. Atë e kush shpal gola shënuesi më i mirë i Euro 2008. David Villa, Podolski, apo Ronaldo? Në 2008. 2008 në gollëshnuesi më i mirë. Hugo, konsultore me teja, se pa ka pas fatësë. Mos fol njerë. Drita ka dhënë doreqe, vetëm rrje. Dhe pa fol një qikë me qupat. Êshtë e edukuar ajo, nuk e merë fjallën pa radhë. Avokate, për një konsulti. S'kam fare asgjë. He gosa. Vajza. Konsult. Ishte shumë i vogël a i treti. A i ka qenë shumë i vogël. 2008? Po, do Ljovski, nuk e kam dygjuar. Shoti, da. Vetëm që përstem David Villa. David Villa jam. Po. Ha, thue një. I pari, i pari. David Villa. David. David Villa. Vajza. Vajza. Ajo i gjenë me shantë, jo me logik. Jo, 2008 në Spanja do li kampion e Europës. Jo, nuk e nuk e që një poshtë se kam të gjuar. Të dytë se kështë të gjuar dhe shkova me të parën. Këtë i kështë e logika. Wow, bravo, Podolski. Në nga një të futbolit Gjerman. Vim ke kjo kategoria që shumë interesante. Këtë gjuar David Villa dhe Podolski. Bo, ndërsa Podolski nuk e kam të gjuar. E ka në lëtarës e bugur Gjermanis. Bani. Dhe që nuk ka rarë veshë në asjerë. Kemi kategorin, thash e theme europiane. Jemi barazimë. 3-3, ajo i gjenë në fatë. Si sot, kur? E, po kjo është e pa parë. Girls power, pra. Jeni të pa para. S'kemi u rejtë. Atere, do lyej flokët me ngjyrë të kuqe nëse fitoj europianin. E dashura zbulon premtimin e lojtarit. Williams, Kukureja, Bellingham.
Teuta, shiko, shiko dhe... Po, po, do shumë gocat. E djesi? Kukureja, pas ishte lajmë i kohës të fundet. Ah, okej. Okay. Po, okej, okay, kukureja. Përgjigje sakt! Ta një kapën, po, ta them pas ta. Qa kape timur të marte mirë aty që vetëm... Vetëm... Hajtë, hajtë. Po që sënë kemi keqë? E qa thula? E me ndonim vetëm më keqë. 4 me 3, jemi në avantajë. E doni përgjigja për këtë doni. Pra me dim kukureja, e morën dhe shpytin, më doni përgjigja. Oke, se doni përgjigja. Kukureja me flok, kukur me ato flok. Kukureja që si dhanë penalti në Gjermanisë. Mëse bëf... Ishte arbitri. Atere, nëna e lojtarit kërkoj publikisht që djali i saj të luante më shumë dhe dëshira ju realizua për cilin lojtar bëhet fjalë Watkins, Jamal, Olmo. Aha. Jamal i ka luajtur. Olmo u fuz kur doli. Watkins, Watkins i bëri golin. E jepni përgjigjen. Minutën e fundit, po Jamal ka qenë. Do të thonë Olmo po ashtu, tani ky mbetet. Përgjigje sakt. Watkins i bëri Oho, shtes lojë. Unë do jetë prapë... Hive, i diti. Edhe? Jo, do të bëjmë guri letra dhe gërshëra. Jo. Guri letra dhe gërshëra. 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 E kemi të... Atere. Sa herë është zgjedhur në skuadrën më të mirë të turneut Paolo Maldini? 2, 3 apo 4. Pra sa herë ka është zgjedhur si pjesë e skuadrës më të mirë turneut. Po pra. Okej. Europianë. Kto kuptoj pyetjen. Po po. Për europianë flasim gjithmonë. Shtesa europiane kategoria. Në Maldini. Në Itali ka fituar 2 herë. Tosh çik problem. Është çik problem se Maldini ka qenë super lojtar, kështu që edhe nëse Italia nuk ka arritur fitoj ose të, po themi të bëj shumë mirë, prap Maldini ka qenë Maldini. Dhe prandaj është e vështirë për të vendosur. Syt janë te teja tani. Po dhe të thënë ajo pas ka fatin e fillestar. Ajo fat ajo. Po, e kam thënë, po këtë pjesë nuk është. Ma, vash të dhënë se ka gjuhë Maldinin. Po tani Podolski se kishte dëgjuar fat. Maldini. Edhe ka qenë lojtar King. Tani, prit, edhe ka të fuzit qik logikë në punë, prit. Tani, sa Europian mund të këtë luajtur Maldini? Si, oho, ma, se njerë 4 vjetë bënë, e vashtë të sës. Vetëm Hugo, jepi, asë. 2, 3, apo 4? 4 nuk besaj, jo, 4 nuk besaj. 2 nuk besaj. 16 vjetë, tani, tjetë shpallur gjithmonë në... O, 2, o, 3? Lim, 3. 3. Themi 3? Themi 3. 3. Provoj mirë fati. Thuani. 3. Përgjigje sakt! Ska pyetje tjetër shtesë? O zot. Vetëm një pyetje është shtesë. Po apo gocat fantastike, gocat. Një pyetje është shtesë. Jeni fantastike. A fitoni me aplauz tani është për neve. Moment decisiv. Për hir të vërtetës në të gjithë gjëgjësat europiane që ka drejtu Bobi në asnjë rast nuk ka shkuar 4 me 4, jo, me shtesa kemi shku, po asnjëherë 4 me 4. Që të gjendën në gjithë fantastike. Që gjeshi të gjitha. Se unë atë Wow. E shikoni fuqinë grave. Po fituam ne, edhe nesër jeni prap ju. Nuk kemi më ekspertë të tjerë në këtë program, edhe të jetë tu jeni në fund javë.